Si ndihesh shpërblimet? Domethënë pagesat, pagat. Se po më tregonte Gimi për pagat. Dhe pagat realisht janë qesharake. Plus nuk jepen orë shtesë etj etj. Nuk e di ku është ky defekt. A është e bashkisë, a është e këshillat, a është në ministri, në linjë, nuk e di si. Ta sqarojmë në po, në në mënyrë ligjore. Unë thash pak më përpara, ne jemi institucion me status ushtaraku. Pra, ne, kur marrim pagat, vlerësimi i pagës tonë është me tabelën aty ku janë gjithë ushtarakët e tjerë. Për shembull, Policia e Shtetit, Garda e Republikës, dhe pagat tona miratohen me VKM. Formula e pagës së një zjarrfiksi është e përbërë nga tre komponentë. Po. Elementi i parë është paga për gradë. Elementi i dytë është vjetërsia në shërbim dhe elementi i tretë është vështirësia në pozicionin e po, punës. Po. Por edhe me rritjen e pagave që u bo, të krahasosh rritjen e pagave të atyre që i thamë i kemi luftus, shpëtus, po. Ta krahasosh sa e kishte dhe sa u rrit, ishte diçka, domethënë, larg pritshmërive për të gjithë. Po e qartë. S'po flas për pagën time.